Kjo është një fotokabineti. Jeni ngjitur me Bashkin Fino, me të cilin keni qenë edhe shok dhome. 4 vjet dhe unë kisha si vëlla dhe dje më dhëm fakti që ai iku kaq shpejt. Kishim shok dhome, po ishte njëri shumë i mirë. Edhe pse ishte nga Gjirokastra, i gjatë verës punonte kamarier dhe gjithë kursimet vinte i argjonte me ne. Nuk ishte tipik. Si u përfshi të dy në politik? Pikërisht ky është momenti në përfshirjen tonë. Ishin negociata të vështira ku Berisha kërkonte të krijonte një qeveri kombëtare. Socialistët në mënyrë të veçantë presidenti Meljani ishte shumë në sikletë ose shumë në vështirësi sepse mendonte që çdo ditë që ikte shtonde të vrarët në Shqipëri, ne ishim gati në një situatë. I referohemi vitit vështirë 1997. Kështu që në atë kohë diskutua që qeveria do krijohej qeveria dhe Berisha vuri një kriter që asnjë figurë lart politike nga PS-ja të mos ishte. Në atë mbledhje dikush bëri një propozim për emrin tim, Berisha nuk e kundështoi, por ne patëm një debat vështirë te Partia Socialiste, sepse unë i thash profesor Medani, që duke qenë nga Vlora, unë mund të bashkëqeveris me të, jo se zdoja, por ai gjithmonë do të tentonte ta ikte fajin gjithmonë te Vlora, dhe kjo do më ndiste më shumë në debate me të se sa në bashkëpunim, në atë kohë ishte bashkëpunim. Bile një dy kolegë thanë, profesor Medani më thanë, doja thua që në sy Berishës, që të dalim nga kriza që ja themi, thashu. Momentin që unë rash dakord për t'ja thënë, dy nga kolegët e Partisë Socialiste fillonin, po si kur t'i thuar dhe këtë dhe atë, dhe një moment më kapi në ati labi dhe thashe, ju edhe më thoni bëhë kryeministri Shqipërisë edhe më mësoni fjalit që dojtë e Berishës. Për ta sa derën ika dhe vajta në shpi. Më bohëm pasaj u vendosë për bashkimin, duke qënë se unë e njifja familjarisht, se jëmë ati më morin telefonë, tha aman, mos falit djalin vetëm, sepse bashkimi nuk e kishte arritur teatrin, i kishte dhek para kohë, e jemi asishte martuar kur dhe kishte gjithë bëtë veçantë. Edhe aty u dorëzova pasaj, edhe bashkimi kishte vendos kushtin që për Ministrë Finance dua malajnë, dhe u bashkuam të dy, dhe besoj që kemi dhe në shpresë.